Dy grupe kriminale me precedente më parë shumë u përfshin në vrasjen e tre fish që tronditi mbrëm Tiranën. Policia e kryeqytetit sqaroi në orët e vona të mbrëmjes dinamikën e ngjarjes që ndodhi brenda pak minutave. Dy prej viktimave, mentor Lufi Doçi dhe Gerti Goxhaj, sapo ishin ngritur nga një lokal pranë bulevardit Zogu i Parë dhe po largoheshin me makinë kur janë përballur me breshërinë e plumbave që i kanë shkaktuar edhe vdekjen e menjëhershme. Në të njëjtën kohë, dy nipat e mentor Lufit, Markelian Doçi dhe Klevis Doçi, që po shoqëronin dhe mbronin dy viktimat, janë kundërpërgjigjur duke qelluar për vdekje njërin prej atentatorëve, Besnik Sulku, dhe duke lënë të plagosur atentatorin tjetër shtetasin italian Salvatore Letizia. Ky i fundit ka mundur të largohet nga vendi i ngjarjes, por pas një aksioni të shpejtë të policisë është arrestuar së bashku me Markelian dhe Klevis Doçin. Policia sqaroi se viktimat dhe autorët e përplasjes me armë kanë qenë të evidentuar më parë si persona me precedent kriminal për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike apo armëmbajtje pa leje. Mentor Lufi kishte ndërruar vetëm pak kohë më parë mbi emrin e tij Doçi për shkak të disa konflikteve. Ai rezultoni akuzuar për kanosje dhe armëmbajtje pa leje, ndërsa në dhjetor të 2014-s i ka shpëtuar një atentati ndaj tij në rrugën komuna e Parisit. Burimet të policisë bëjnë të ditur se ai dyshohet të jetë autori vrasjes së një shqiptari në Rotterdam të Hollandës më 17 prill të këtij viti, që rezulton të jetë vëllai Besnik Sulkut. Pikërisht kjo vrasje dyshohet të jetë motivi i ngjarjes në bulevardin Zogu i Parë. Besnik Sulku bashkë me shtetasin italian që dyshohet si vrasës me pagesë, organizoi atentatin për të marrë gjakun e vëllait të tij. Ngjarja rënd çoi në vend ngjarje dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, Haki Çako, dhe zëvendësin e tij Altin Qato, ndërsa një numër i madh qytetarësh u bën dëshmitar të një lufte të vërtetë në mes të Tiranës. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të disa prej bizneseve në këtë zonë, si dhe ka marrë në pyetje dëshmitar të shumtë dhe të afërm të viktimave.